Tani është pjesa që këta do lajnë, po presin që ty mbranda në ujë, ja. Shikon si hymë ta? Hajde dhe ti. Tani kanë për du bërë që këdush. Hajde, hopa brenda. Hopa dhe ti brenda. Po zihen për vendin. Hajde. Unë pëllumbat i kam pasur një në moshtë të vogël, 7 vjeçare, edhe i kam pas pasion si kam e gjur asë njerë dherim sot. Hajde dhe ti këtu, hopa. Kështu duhet luajnë tani këta gjithë ditën. Pastaj duke i shtuar nga pak, duke bërë tufa nga më ndryshmet 50, 60, deri 100 koka më rritë të t'i bëjë. Këta mi janë gjitur si punë e familje, se nuk i ndaj dot. Është diçka që dikush ka pasion, diçka tjetër, unë kam zgjedhur të kem pasion të gjë se më duket shumë interesante dhe kaloj shumë kohë të bukura me këta dhe janë antistresi, ta thuash.